10 persona kanë ndërruar jetë pasi 4 të armatosur hynë në një lokal dhe hapën zjarr gjatë fundjavës në Meksik. Pamjet e frikshme nga vendi i ngjarjes tregojnë sulmuesit që afrohen në një zonë të njohur për turistët me kamioçin, para se të futen dhe të sulmojnë turmën brenda në mënyrë të rastësishme. Të shtunat shpërthyen të shtunën mbrëma në lokalin Los Cantaritos në lagjen qendrore të Santiago de Querétaro. Rreth 120 milje në veri përëndim të Mexico City. Pamjet e siguris nga lokali treguan personat e armatosur, duke dal nga automjeti tyre rreth orës 21:30, se cili nga të dyshuarit duke se kishte arme rreze të gjatë, të cilat i mbani në dorë teksa qëlluan drejt lokalit. Një nga autorët është parë duke filluar të hapë zjarr edhe jashtë lokalit. Videot më tmerruese nga brenda lokalit treguan sulmuesit duke qëlluar pa ndalim mbi njerëzit që ishin ulur nëpër tavolina. Autoritetet ndërkohë po hetojnë për rrethanat e ngjarjes së rëndë.